Janë fyturat e refugjatëve që kanë ardhur nga lindja e mesme në vendin ton. Këto janë veshjet e një prej emigrantëve që kanë lënë Sirinë e shkatruar nga luftrat, që nuk kanë fund dhe janë drejtuar Europës për një jetë më të mirë. Përmes objektivit të aparatit të tij, fotografi Renoir Locaj ka dokumentuar portretet e refugjatëve që kanë hyrë në Shqipëri. Për Denardi Kresniqi, punonjës i mbrojtjes së refugjatëve nga UNHCR-ja, këto fotografi nuk dokumentojnë vetëm portretet e refugjatëve, por jetën e tyre dhe dramën që po përjetojnë mijëra njerëz në mbar botën. Thjesht në një natë janë marrë nga krevati dhe kanë nisur një udhtim për të shpëtuar nga konflikti, nga dhuna, nga lufta, nga bombat, dhe është një udhtim i cili është i gjatë, i lodhshëm, me shumë rreziqe. Kjo është pak a shumë dhe ideja dhe çfarë mbart mbrapa kjo ekspozitë. I peshkeve Giovanni Peragina tregon se këto fotografi janë një mesazh i cili jetësohet edhe sot. Jo vetëm një mesazh, por është diçka që duhet të mendojmë që janë akoma sot shumë njerëzit që janë duke vuajtur, janë duke larguar nga shtëpi, janë duke braktisur vendin e tyre. E atëherë fenomeni e imigracionit është një realitet. Akoma sot, te na prek të gjithë do të ndihemi përgjegjës për çfarë ka ndodhur. Ekspozita me fotografitë e refugjatëve do të jetë hapur për 10 ditë në bibliotekën e qytetit të Korçës.